Ja ku jemi në studio. Arbri dhe Lej po kënaqen shumë, un akoma dhe më shumë sepse në Top Albani Radio është ajo Amazona jon e momentit. Bleona na dha një lajm super të bukur që mundësia për artistët shqiptar do të jetë jo vetëm brenda kufive shqiptar, por mund të provojnë me një kompani prestigjioze siç është ajo e Create Music Group për të treguar talentin e tyre dhe pse jo të dëgjohemi në të gjithë botën me muzikë shqip. Kjo ishte ajo që ne morëm si mesazh apo jo? Bashkimi bën fuqin, mendoj unë. Super. Dhe ke shumë të drejtë për këtë. Megjithatë, ajo që unë do doja të dija, Blona, nëse ti ke do ti e the që do të vazhdosh një sagë të tërë klipesh, këngësh të reja, por a do të ketë më këngë të këtij stili siç është Stani i Teftatashkos apo këngë të tjera ikonike shqiptare të cilat mund të na i zbulosh nëse ke dëshirë? Në repertorin tim un kam 123 këngë që nga fillimi i karrierës time. Sigurisht që nuk do të them 123 sepse i takonte që të 30 vjetarshmet merrem me këtë punë. Do sjell 20 këngët më të mira të katalogut tim në shqip, do të sjell edhe 10 këngë të reja të tipit të Stanit nga katalogu jon i perlave shqiptare të trashëgiminisë kulturore shqiptare dhe 5 këngë të, dhe 10 këngë të tjera në anglisht. Kështu që janë gjithsej 40 këngë për 2-3 vite të ardhshme. Okej, okay, pra që ka fat shumë i shkurtër. Tani ne kemi dëshirë të ngacmojmë një çik edhe për fusha të tjera, apo jo? Pak sektor, po. Po. Unë them kaloj mirë te politika, pastaj edhe ndoshta tek filmi, pjesa e filmit. Po. Tek politika, ne të kemi parë Bjorn Gjeni. Po, patjetër, të na thuaj përpara se ta shkrepim. Të gjithë, se shoh që janë shqetësuar shumë njerëz në rrethet e politikës shqiptare apo gazetarë të ndryshëm politikanë, do të thënë gazetarë që merren me fushën politike, jo juve këtu përse. Se kam idenë që ju merreni me kulturë. Unë nuk kam asnjë lloj ambicie politike, nuk e kam ndërmend të futem politikës, kështu që duhet të qetësohen të gjithë. Unë jam një artiste që kam shok në të gjitha fushat, nga të gjitha partitë, nga të gjitha krahët e politikës dhe ajo që unë dua të edhe një herë të riforcoj është që shqiptarët janë një forcë e madhe, qofshin në kulturë, qofshin në politikë, qofshin në biznes, dhe ka ardhur koha që ne të tregojmë anën tonë më të mirë, sepse ne realisht jemi shumë të mirë. Dhe nuk po e them thjesht për populizëm, po e them thjesht se ka njerëz që kanë ardhur në Amerikë dhe janë bërë shumë të suksesshëm në biznes, në fushat e tyre ku operojnë. Ka ardhur koha që nëse neve vetëm do toleronim idenë që të ishim të bashkuar me të vërtet me njëri tjetrin, kam idenë që jemi forcë shumë e madhe, fuqi shumë e madhe në çdo lloj fushe të botës. Ti shumë keq, po, shumë keq nuk kandidon se tre votat tona njerëz do të kishin si kishin sigurta, po. Por ne jemi shumë kurioz për marrëdhënien me Donald Trump, mbështetjen e tij që e ke shfaqur kurdo herë për Donald Trump, por duhet të pyesim fakt se çfarë përfitimesh me që nisem me shqiptarët edhe me faktorin shqiptar. Çfarë përfitimi do kishte komuniteti shqiptar nëse do fitonte Donald Trump? Se ndoshta edhe po bëjmë një lloj mini fushate ndoshta për ata shqiptarë që po na dëgjojnë nga përtej Atlantikut. Tu nuk po flitet për përfitimet për se të komunitetit shqiptar. Komuniteti shqiptar është një fuqi shumë e madhe në Amerikë, sidomos në shtetin e Michiganit, sepse janë rreth 150.000 shqiptarë dhe Michigani siç dihet është swing state, ëh, njerëz demokrat, njerëz republikan. Kështu që kjo ishte edhe qëllimi që unë vajta dhe mblodha njerëzit e komunitetit shqiptar për të kuptuar do të thoja rëndësinë etike të këtyre zgjedhjeve që do të ndodhin javën tjetër. Kjo nuk ka lidhje vetëm me përfitimet e komunitetit shqiptar. Mua kjo më duket për më shumë për përfitimet e të gjithë amerikanëve, jo vetëm të shqiptarëve amerikanëve dhe në fund fundit për përfitimet e të gjithë botës, sepse me të gjitha problemet që po ndodhin në botë, me luftën në Ukrainë, me luftën në Izrael, me të gjitha problemet e tjera që kam midis Kinës edhe Tajvanit, që mos zgjatem unë në politikat e jashtme sepse nuk më takon mua të flas për një gjë për cilën nuk jam nuk jam e autorizuar të flas, sepse unë jam artiste, nuk jam politikane. Mendoj që për të ardhmen e botës Donald Trump do ishte presidenti më i mirë që mund të vinte Amerikës, sepse është i vetëm 50 vitet e kaluara nuk ka pasur asnjë luftë. Dhe është realisht
personi që ka sjell paqen, ju e dini shumë mirë detriti që është firmosur në kohën kur Donald Trump ishte president midis Izraelit edhe United Arab Emirates. Kështu që ka shumë gjëra të mira për sa i takon biznesit, taksave, globalizimit të gjithë botës, ekonomisë të gjithë botës dhe sidomos paqes në botë, gjë që është shumë e rëndësishme për mua si Bleon dhe për kohën në cilën jetojmë, janë kohë vërtet shumë të vështira dhe shumë delikate. Ta falenderoj. Dhe ky është thjesht mendimi nga faktet që kanë qenë më përpara. Dhe i shumë shqiptarëve kam përshtypjen që jetojnë atje. Edhe këtu në studio. Trumpist të sigurt që po, jemi Trumpist, kështu që jemi Lei në anën tuaj. Lei është me pasaport amerikane, kështu që do të votoj. Kurse jo në çan se dim se e ka syrin. Unë nuk kam lidhje dhe po zvotova, nuk është se ma merr njëri përpas. Bleona, jonë e dashur, të kalojmë pak në një tjetër sektor, të cilin ti e ke eksploruar dhe ke shkëlqyer edhe aty, që është kinematografia. Ke interpretuar në krah të artistëve shumë të mëdhenj të Hollywoodit. A e ke ende në plan për momentin të merresh edhe me kinematografi në të njëjtën kohë që po bën muzikë, apo është thjesht një pasion i yti? Sigurisht, unë shkollën e lartë e kam mbaruar për aktore. Akademinë e Arteve e kam mbaruar në degën e aktrimit. Kështu që nuk është një gjë e cila ka ndodhur rastësisht. Ka shumë njerëz që thon po si u bë kjo më, si vajti kjo më. Çfarë ndodhi me këtë? Ndërkohë që harrojnë 30 vjeçare mbrapa që kam unë si Bleon për të realizuar vizion, këtë lloj vizioni në cilën jam duke jetuar realitetin tim si Bleon sot. Shkollën e kam mbaruar për aktrim, sigurisht një deg e imja, do të thënë unë e përfituroj veten si një pemë shumë degë, një degë është muzika, dega tjetër është aktrimi, dega tjetër janë linja produkteve që do nxjerr ose dega tjetër është reality show, do të thënë është një multibrand. Do të thoja që artistja që e bën më mirë këtë për momentin në botë është Jennifer Lopez, sepse ajo gjithmonë ka një film që del, ka një muzikë që nxjerr, ka një linjë produktesh, ka një reality show që merr pjesë. Kështu që këtë kam përfituar dhe unë si Bleonën artistën internacionale në botë. Okej, okay, super. Ke provuar Bleona aktrim, muzik, reality show, i bën të gjitha, por cila prej këtyre fusheve do të rikthente në Shqipëri, se të duam në Shqipëri, të pra duam këtu? Nëse do merri një propozim, për shembull, që të ishe në një film shqiptar, në një reality show, se për pak na fillon The Big Brother në dhjetor, apo të bëje ndonjë bashkëpunim për shembull me ndonjë artist shqiptar? Shiko, unë në këtë moment të jetës time mendoj dhe për momentin në cilin në Shqipëri tani mendoj që reality show do ishte gjëja më e mirë që mund të ndodhte në Shqipëri, sepse ato show që janë bërë shumë mirë, njerëzit janë shumë të interesuar. Për sa i takon kinematografisë, kam idenë që me buxhetet Shqipëria nuk është akoma në do thënë në nivelin e duhur që të bësh një really high budget film, sepse që të bësh një film nuk është vetëm skenari dhe aktorët që neve i kemi ekselente dhe shumë të mirë. Janë edhe të gjitha ana e produksionit, janë dritat, janë kamerat, janë mënyra se si ti e xhiron skenat. Kështu që duke qenë që unë mendoj që Shqipëria ka akoma punë për të bërë në anën kinematografike dhe kjo s'ka të bëj fare me talentin e aktorëve, sepse unë kam një respekt të jashtëzakonshëm për të gjithë aktorët shqiptar. Dhe janë aktorë shumë më të mirë se sa shumë njerëz që kam parë këtu, që të mos bëjmë krahasime. Mendoj që reality show do të ishte gjë e dur tani për Shqipërinë. Nice. Tani jam kurioze. Mund të na vije, domethënë, okay. Në këngë thua, në këngë Bleona, vjen Bleona, vjen Bleona, del Bleona. Çdo vit del emri yt Bleona. Në këngë Bleona thua që nuk kam burr. Është e vërtet kjo? Është shumë e vërtet dhe ajo që unë solla me Stanin është pikrisht kjo, një ironizim i të gjithë gjës, sepse kjo nuk kam burr është, domethënë, quhet si handicap, dhe nuk është handicap për lidhje. Kështu që tekstani prandaj dhe kam bërë ato ups, harova që s'kam burë, sepse do të ironizoja të gjitha komentet që e kanë shtyrë këtë pothuajse në handicap. Dhe prandaj dhe e kam futur si kështu
në këngën e Stanit. Po unë ju garantoj këtë, burr nuk kam, po një tigër e kam. Dhe kjo ishte, dhe kjo ishte batuta e mbrëmjes. Na vjen shumë mirë. Çka bën si mace atë tigri, nëse e tha pak më parë, kështu që. Ishte tigër, ishte. Atë e kam. Okej. Dy tigra dhe tre bujrum, nuk ka problem. Okej, na pëlqen shumë mirë që morëm lajme shumë të mira për krimtarin tënde Bleona, por edhe për artistët e tjerë shqiptar, që mund kemi një mundësi që në gjithë të vite që lakohet emri yt për të rikthyer në Shqipëri, edhe mund ta shpresojmë ose ta shohim, se nuk i dihet. Kinematografia po ecën mirë, muzika do të vazhdoj, kështu që nëse ke diçka që ne nuk ta pyetëm dhe do ta thuash patjetër, mund ta bësh lirisht. Jo, juve i mbulua të gjitha temat, do doja edhe një herë të shtoja duke qenë për faktin që këtë intervistë po e ndjek Oli, e cila është në Shqipëri për momentin bashkë me babin. Do ta thoja që kam plan për të martuar, kam plane për të bërë fëmijë. Jo, realisht nuk po ironizoj, është realisht janë në planet e mia, do thoja të afërt apo të largët, nuk e di sepse unë nuk jam zoti, por duke qenë që tani po thuaj unë karrierën time e kam vënë në një lloj vije aty ku dua që mua të meci uji si Bleon, si artiste, tani pjesa tjetër është sigurisht pjesa private e cila ka nevojë për një balancim dhe i premtoj edhe Olit edhe Nazmiut që do merrem seriozisht me këtë punë mbasi të dalin videot edhe këngët. Ja ku i shqetësuar edhe prindrit e Bleonës që po na ndjekin live dhe i përshëndesim shumë nga aplikacioni i Top Albania Radio. Si ke shumë të mirë me qira fjala, ne të urojmë shumë suksese në çdo iniciativë që do bësh, duke të falendëruar shumë për prezencën tënde në Top Albania Radio. Të presim në studio kur të vish në Shqipëri. Faleminderit për ftesën, jeni shumë të mirë, jeni shumë modern, bashkimi bën fuqinë, ne duhet jemi të gjithë bashkë që të ecim sa më përpara dhe ju dua shumë dhe ju uroj shumë fat në çdo fushë të jetës tuaj. Thank you. Ciao. Faleminderit shumë Leonës. Ne do të shkëputemi për pak publicitet dhe rikthehemi për të ndarë siç duhet, duke na u bashkuar edhe Erma në studio. Ja, ku jemi për herë të fundit në studio. Mirë se vjen Erma. Mirë se ju gjeta, po si e bëni sikur do ikni për fare? Ju do vini pranë në studio. Na ndoqët, na ndoqët në Bleonën me bishetër. Pa tjetër që ndoj madje ishte shumë interesante, sepse unë nuk e dija që Bleona do ishte këtu sonte në praninë e lidhjes drejtpërdrejt. Ti nuk e dija ndoshta edhe që Bleona kishte një tigër apo? Jo, nuk e dija këtë. Por në ascensor teksa po vija për t'u ngjitur këtu, po këndoj me mendjen time. Tiga, bon ses më një mua, dhe pastaj kur dëgjoj zërin, filloi pyes vërtet, Lore Bleona është kjo vërtet? E kishe manifestuar. E kishe manifestuar që do vinte në radio. Meqëra fjala Bleona tha që artistë ndryshëm shqiptar që duan ta promovojnë muzikën e tyre në botë kanë këtë mundësi tashmë dhe derën e kanë të hapur. Yay! Dhe me që ti je një artiste e re, po ta them këtë si informacion. Çfarë kemi sot në lunch, Erma? Tematika kryesore që do flasim sonte janë Grammys 2025. Ne jemi zyrtarisht 3 muaj larg sepse në shkurt mbahet ceremonia, por ka shumë diskutime se cilët artist janë ata që do të marrin çmimet kryesore, do të thonë albumi vitit, kënga e vitit, artisti i vitit dhe patjetër që kishim edhe ceremoninë Video Music Awards, por ajo nuk ka as po themi prestigj apo rëndësi sa çka Grammys. Kështu që kjo do jetë një tematikë shumë e rëndësishme për sonte. Të ftuar nuk ke, thjesht ka muzikë të mirë dhe informacione interesante. Ne po të lëm të prezantosh muzikë të bukur në Top Radio, po largohemi për të ritakuar të mërkurën tjetër me këta dy latinë të mi të preferuar. Ja, vetëm 7 ditë, di që duhet marrë malli për ne, por do bëni si do bëni, janë vetëm 7 ditë. Dëgjojmë të mërkurën tjetër. Lila, do thuash diçka në fund apo? Kam thënë më shumë se ç'duhet sot. Kam thënë më shumë se ç'duhet. Kalofshi mirë, ciao.